Së pari, ka marrë vesh nga mediat që keni një perceptim si ku kam në një problem personal me ju, nisru nga rasti i fundit, po prapo nga mediat. Në këtë drejtim do të siguroj që nuk ekziston asnjë shqetësim i tillë. Përkundrazi, ju gjithmonë keni qenë i preferuar nga ana ime. Institucioni i presidentit është i hapur dhe në mënyrë të veçantë do të ftoja zotin Fino të vi sa më shpejt në presidencë për të pirë një kafe me presidentin, sepse jo vetëm që nuk ka asnjë gjë personale, po ai vazhdon të mbetet i preferuar